të shënimin e 7 marsit ditë së mësusit, dhe fillimisht të dërbajtës një qëndrim të shëshatë të dituria që të fillon një rëndë të ri të shënimit të datave të rëndësishme, qofshin ato ndërë komptare, komptare e kështu më ratë. Por e popullit tonë mori një karakter të ri, i ditë e rilin të zvetan, shqiptarë se pa gjuhë, të shkruar, të pa kulturë, një këmbë nuk mund të shlirohi dhe asë që mund të ecën për pare. Filluan me të madhe të përhapen dhe të pranohen nga masat e gjërat të popullit. Në këto kushte, mjaftë të vështira, desh i Zotit, që nga gjini i popullit shqiptar, dënë një vargë adetarësh të flakt, që ju përveshën punës për përhapin e arsimit shqip në popull dhe për krijimin e shkollave në gjuhën antarë. Prej tëre, mësë shumë t'ju daluan Naum Vaqil Harqi, Konstantin Kristoforidi, Zef Jubani, Derada, Vledrit Naime Sami Frashëri, Motra Qiriazi, Hamdi Ohri, Hoq Sajt Najdini, Morat Toptani tjerë. Dhe në këtë mënyrë, duke i kushtuar në vetë të përstashën gjuhës antare, që ishte vjeti mëjë rëndësishëm për zhvillimin e vetëdijes dhe të kulturës kombëtare, ata në gjuhën shqipe shihnin armën më të fuqishme që e shquante dhe e kishte ruajtur kombin tonë. Humbja e gjuhës për ta ishte e barabartë në humbjen e kombit, por nga ana e forcave reaksionore që nuk ishin të pak, kjo iniciative rilindasve të dalluar dhe guzimtar nuk pritej mirë. Ata propagandonin se po që se hapën në shkollën në gjuhën shqipe dhe fillon mësimi me tekstet të tila, atëherë duhet ditur se ato shkolla kanë për qëllim që shqiptarët musliman t'i bëjnë kaur e të krishter mason. Nërsa patrioti, adetari dhe intelektuali Said Najdini, i njohër si Hoq Vogli, thoshte, nëse shqiptari e pranon alfabetin latin, nuk ka bërë kur farë mëkati, sepse mund të mbetet përsëri besimtari dhe voqër. Në infrashër i cili punon të në Ministrinë e Arsimit të Portës, shkroi kërkesën të personat kompetent zyrtar të lartë, duke kërkuar që edhe shqiptarve të lejohet të hapin shkolla shqipe. Leja u lëshua me 1887, por vetëm për fëmijës shqiptar ortodoks. Mirë po krasë kësaj, me hapjen e shkollës së parë shqipe në Korç, aty mësonin edhe shqiptarët e besimit islam, shkolla filloi punën në 7 mars 1887 në një objekt e cila ishte shtëpia apo prona e Diamant Tërpos, drejtori i parë i saj u zgjodh aktivisti dhe punëtori i palodhur për arsimin në gjuhën shqipe, Pandeli Sotiri, i cili njëherë ishte edhe mësues i parë i kësaj shkolle. Të nderuar veteran të arsimit, profesor, student, mirëdash të arsimit, shqip dhe me rastin e 129 vjetorit të shkollës së parë ditës mësusit, 7 marsit, së bashku me kolegët tanë, ju urojmë këtë fest shumë masore, 7 marsin 1887-2016. Lëmë të theksojmë historinë arsimit shqip, sa për këtë fest masore, historia e arsimit shqiptar paraqet një kapitull të veçantë të së kulturës të popullit shqiptar. Mirë po, për të zhvilluar arsimit dhe kultura, duhet të bëj një program për jetësimin e saj. Rol të pazarën sushëm të bëri lëvizja e lëvindës kombëtare, pas sakrificave dhe sa u hapë shkolla e parë me 7 mars 1887 në Korçë. Kjo shkollë u hapë në shtëpinë e Diamant Tërpos, dhe drejtori asaj u bë Pandeli Sotiri. Filluan reagimet që nisën me vrasin e mësuesit të parë, Pandeli Sotirit, në Stamboll, në vitin 1890, në 1905, grekët masakruan mësuesin prift në Govanit, në 1911, le u rasin dhe për një kohë shkolla u mbyll. Karakteristik për periudën e rilindjes ka qenë fakti se puna për shkollën nuk ndau e shkrimtarve Vecil Harqi, Derada, Kristoforidi, Samiu, Naimi, Vretoja, Njeta e të tjerë. Këta u marrën me përgatitjen e librave të para nga betarja dhe të shkencës së letërsisë për fëmijë. Hapjes së shkollës së parë i ndihmoi shumë shoqëria, drita,
e Bukureshtit, e cila luti rol të madh në botimin e tekstëve shkollore, që brenda viteve 1886-1888 botoi tekstet e Naimit, Samiut, Vretos, Gaspar Benushit, Lazar Tërnovës e tjera. 22 vite kam punuar pa u lodhur, jam angazhuar që nga puna ime të dalin nxënës të arsimuar, të shkolluar, edhe do të thotë nga kjo punë kam përcjell 10 gjenerata. Nga ato gjenerata kemi mësues, kemi profesor, kemi mjek, kemi profesione të ndryshme. Punën që kam bërë, rezultatet që janë arrit, jam e kënaqur, ku sot atë nxënësa ku më shohin, më përshëndetin, më vizitojnë, edhe jam e kënaqur. Tjetër, çdo kush që shkon në shkollë, do të shkollohet, të arsimohet për një ditë më të mirë, Për armikun është shkolla, arsimimi, e jo rruga. Nga rruga s'kemi asgjë. Sot i kemi kushtet për shkollim, për aftësim, të më jetë më të mirë, Kam i kënaqur për Gjilan. Edhe ato sa herë më shkojnë mend se kom ditë edhe ku është Gjilani. Dokumentën në xhep, ju më shku në komë, vetëm të janë thonë, mos e lëshon rrugën, shon në Gjilan. Ashtu që kam rrinë në Gjilan, i kom dërzu dokumentët, kam hinë me njëren në provim pranumës, matematike dhe shqipë. Ati e kom hakë në nënës time si më tregu se së këmë kazu për kërë në familje heqë, me një knallë për në shpijës edhe mësë më tregu, gabimi matë madhe kam bërë. 4 ditë u pranova, e kam përri në armarën, në akademien, edhe për hetë parë, për jo përshkruj, kam dalë në detyrë, në malësinë e Bojenovësës, në o selë në të vjenë, për hetë parë është hapën klasa e 5, në o selë, në Suharë, në Litekshë, në Privovcë, në Rana Buqë, në Kunqurë, të vendu Lësenë. Për hetë parë, në gjerët të tërë, gjerët të nëmë. Kërë këmë dalë për hetë parë atje, më kujtohen gjithmonë se në klasën e 5 të ikon pasën 18 vajza e 6 mashkë, në zanë. E kanë kri klasën e 4, kanë pushu vajzat ka 3 vjetë, nështë edhe kanë në një ka tjene edhe 3 vjetë ka pushu, më zë u hapë klasën e 5 në atë në pshatë, kanë fillu, e ko më dhejë që pëton ato përshqifje, po sigurisht petorin, nëndorin, nështërovatorin, këri kërë kërështë të shtosë. Mirë po, po më rritë sukses, kanë ardhën edhe inspektorët të pojtë, po të këtë jenë të nëshëm. Pia tjejë, se për më arkovë nështë, prej malit në malit, prej në oselës nërë, ku ndalë në Dëbrosim. Se ju pregova, në Dëbrosim është hapë atë vjetë, lësa 5, fëlloj lësa e 6. Më së zjati më atërë për ka pasë në zonë, sa po jo sa duhet në Dëbrosim. Të do në lësën e 5 për në 6. Në klasën e 7 s'ka ndeshë me do në muhapën, edhe këtë dojnë bjitë,
Po kam qenë, po tonë, prej fillimit i pje konsakruur, dhe i po tonë ka të ndarë, bashkë e honë ka qenë. Kini me dalë në pazarë, po, i po marën 8 fshatarë në Lëvrësimit, edhe i po tonë përshkojnë, njerën më spari direktori, në të mëtës, ka qenë Raman, Dacin direktor, Zavens ka qenë Shavangjena. Njerën më të rallë janë si Shavangjena. Kër kemi hi ati, për dhe kjo për da e në të jo paska prupi ati, kjo thëmë qashtu, qashtu. Me punë e tri dit, pa ardhë kom, po shkoj të marë qërët e dëmërësin dhe t'jon nga të sëbimi në shtetë dhe të po i marë shenimët e disa në zanzëve, shë po shkojnë, shë shkoj shenim po gratë, shumë lanë. I ati, po gratë kanë shku në kamë. Kemi ardhën të këto në tërgjëtori, të pojnë, shë më njëllë po dhëtë, që të rëgonë për këndin nërmën në shkurë ka shtetë kretarë, zbashko me të këtë shkote kretarë. Një prej tinde, një drejtor, në qimë në shkohë, po dhëtë s'ki në zansa për klasën e shtatë. Ta shë jo të shkohë, e që ule e lopë në dalë atje, po në shenu jemë atë vjetën, e rojë për në shkim në shku prim, edhe këtë nëmë atë në pare kretarit qëtësh. S'katë më në zansë, ta shë jo në dobrësin, ta shë edhe një vajtë i konë tim atërëve dobrësinit, falë një mërë se gërë. Në qatë kohë, në të vend të ndore, pëjton në të rrëfë, në shumë angjelo, për më bërë klasën e shtatë. Klasën e shtatë, po e hapim dhe vërësim, a në konë qërë për mbjëmë. Edhe për detajojnë, qasën e 5, 6, 7, 7, për më arrojë qanë. I mbëllën, e në zonësë të rëmë, dhe në marë dhe uqanë. Mirë po i di falem dherës, sot e më ditë egzistëm të veçardja në dobrësim, 3 vite në dobrësim, 30 vite në uqanë. E në uqanë, falem dherëoj, prej të tine, komë dhe inxinjer, komë dhe profesor, komë dhe njek, komë dhe krej, në kam respektu, i kom respektu. Mirë po Loçan kemi pasë në zansa shumë. Si pare kja shoqia, gjithë herë kër e ku marë klasën e parë, Loçan, 28 në zansë deri në 33 në zansë i kom pasë. Mirë po tash, janë edhe këtë Loçanit, e në kone, matë në fund, po venë fshatin temë, në të rinjë, në dhimi e lishën, atë e kom përcjel një general, kom pas dëshirë me përcjel një general fshatin temë, po e kom përcjel, po farin dherës, edhe ato tash janë në fakultet janë gjithë, që ato shë e kom pasën. Po e tonë, atë me mësut dhe që ka gjenë të rria ti, se dhe se keni hapë për është po orën të në të rrinë, për s'ka në zanë, që i veska në zanë, nëse të ndalë në katon, po marrë që një mëtë, i bolën e katë më në zanë, me gjithë se për i komarën, edhe ata shë jetojnë në Guajnac, po edhe në Milan shë jetojnë, vetëm i numërën e tëzër me po marrë të drejtori këtu, që s'ku pranëm, po do s'ki në zanës ashtë jatash, edhe në zanës kom, edhe lokalin e kom, qka po përta s'ki ta edukatorë. Pa shlokash edhe edukatorën e kom. Po, edukatorës kërë. Mështë të zjati ma tebë, se përbunë në shtonë. O vlezër shqiptar, gëzohu një qërë për di. Ka që mire, ka që mbarë, që s'jelë gjithë në psipë. Kjo është një ditë rezë, që bije vlazrim, e do bën jetën e zezë, dhe ndaje në marzim. Ta lusim këtë ditë, që bëkoj Zotë i vërtetë.
dhe e dërgoj me shumë drit. Ti mbes emri për jetë, so dhe vungure par, sa shtë e bekuar kjo dit. Zoti madhe pruftë mbar, e na dhe në urtësi. Hapu, hapu arzirë, pa jak te hu o dritë, se arriti kohë e mirë, u gdinata u vëdi. Përbëci, Degu, së to bënë një përshkrim të shkurtër të historikët të kësaj date të nësishme të kombit të tonë, duke fillu nga e shtëpia vogële që e cila sa po lexoja pak u interesova, e ishte shtëpi që kishte vetëm 4 dhoma, një dhomë ishte për gaditje dhe 3 të tjera për klasë për zhvilluar mësimin, ishin 35 në nxënës, jo ma shumë, 4 vjetë funksionoj për kundër atë në vështërsi dhe të cilët edhe këtu për atikën, por ishte një fillim i mbarë, të cilën na e trashëguam deri këtu, këta mësuesit që i kemi sot presen, jenë fryti asaj shkolle dhe asaj pune, do t'jenë edhe të tjerë sigurisht, por ajo që neve si dituri, si shoqarë që jemi, në kataku, po them, moralisht në kataku, në përkutu këtë ditë se emrin e ka dituri, a dituria vjen për shkollimin. Mirës të në e fjallë, po hapëm një shkollë, po mbillën një burgë. La Zotë, mos këtë kur burgë, dhe të këtë vështë shkolla, dhe të këtë arsim, dhe të këtë dituri. Neve anë aspektin kontarë, anë aspektin e diturive fetare, neve në ornohë që të mësojmë, që të studiojmë, fjallë të parat, kontakti i parë që ka ardhë, prej mësimeve hinore, nuk ka thënë asë Zotë një hëndë mua, apo të shka qëtë, po ka thënë dhe Zotë. Studion, mësot, se aji qëli dhe zonë studion dhe mëson, aja një fele Zotin, e një fele vetën, e një fele realitetin. Përndaj nuk duhet zgjati më shumë, i falënderit shumë për këtë organizim, besoj se natyrën e diturisë, organizimin me karakter kulturor, jo që do të vazhdojmë, por do të intensifikohen dhe do të shtohen dhe më shumë, do të përkujtojmë vlera, po them autoktone, këti regioni tonë këtu, besoj se këti region, Lubina Kraševës, ka dhonë shumë shka. Nësa shumë sende ende nuk janë dhonë, duhet bëhet një punë mas sistematike, një hullumtim mas serios. Po thomë se edhe me standarde më të larta shkencore, që këtë trungë i mbetur jashtë trungit matë të kombit shqiptar, të zbuloje vetën, të rishfaqe vetën dhe të tregoje botës mbarë shqiptare, se ne jemi këtu, gjallërojmë Shqip, frimojmë Shqip, po të gjallërojmë edhe gjëtë frimojmë edhe në të armën në gjumë Shqipe, po e punës e këtine njerëzve dhe sakrificës të tekëm, dhe tekëm pas ma pështirë. Më vështë kur po i dëgjëja këto rëfime për cilë këta po flasim, sinqerisht, po e shumë se sa ka qenë përgjësia e madhe, edhe sa ka qenë sfida, si e ta se nimi fillin edhe përgjësia dhe sfida. Uroj që këtë të avnë me, që të i kalon, mësojmë nga këto në mënirë që mo të ne nuk bisedohet a më shkollu, a mos më shkollu. Të ne bisedohet që shme rritë cilësien e arsime. Se sot nuk e kena probleme se s'kena një shkollu me s'pudim me drejtu këtë qëri. Nësot e kena bo kulturë, por sot nuk e kena standardizu. Neve sot puna mungon cilësie dhe nimeri, sot nuk kemi arsim produktiv. Nuk im vetet më këtymve, tash në vetet neve me regullu këtë qështë, me avancua dhe me qurë ma përpara, në mënyrë që ki kom shqiptarë me obo konkurus më të tjere. Nëse nuk e standardizojmë arsimin, nëse nuk e ngritmi cilësin e arsimit, bonit vindur që nuk kemi mundësi me qenë konkurent më të tjere. E kotër, arsimin i poplit bon konkurent në gjitha fushet edhe gamit me qenë më të tjere. Uroj që në të ardhën të ardhën e këtë, në këtë drejtim shqaqata dhe të rria është duke e bërë një kontribut shumë modest. Nuk jemi të grupu me diçka, po mëndohemi edhe që na të futmi në të lumin e kulturës, e qytetrinit, e civilizimit, por të ngritur nivelin e arsimit e kjo populatë. E vivit nga një komplet librash të cilët i ndonë shqaqata dhe të rria. Thank you.
Në shë një lovë kam susi për librave, po sigurisht lecëtën halatë. Kënë koqë që të lecëtojnë, të libra sigurisht janë tresta treja që i freskojnë edhe mendjet në për një të tësër.